Okej. Vetëm ti shpjegoj. Që aty i keni kutit, të cilat janë të personalizuara me fotografi tuaja. Merini kutit dhe futeni biletën e fatit brenda në kuti. Merini kutit. Panor, mai shpejt. Merini kutit, merini kutit dhe aty te vrima vendoseni biletën e fatit. Po sa të dili, po. Dëgjoni, dëgjoni se s'kam baru, s'kam baru. E di tas e po, do të thash. Ather. Kutit me fotografit i vendosni the Wall of Fame. E kuptut, kutit që i keni me fotografi. E vendosni biletën dhe pastaj e vendosni të Wall of Fame. Aty me njëherë të dera po sa dilni. Në anën e djathë. E kuptut. E tash, duni mi marë biletat. Wall of Fame. Në koridor. Me zërë pesë që ta hetë që të rila hat. Bashë përse punë një hitë nga që kërë hatë shumë. Ashtu, bravo. Bravo. Ce-a fost tu? Ne fost pe po, a? A, pe ce-a? Mă scurt. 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 E pastraj, një pastra shirë, një diçka. E marru. Nu te...